Monte Luko që është në krahun e gjatë tonin, si që duket në ato zonat e lisave të Monte Lukos, bëheshin ceremoni fetare të besimit të druidit. Dionisi i Alikarnasit thotë se disa nga pelazgët që banonin në të ashtu quajtur në Thesali, të detyruar të lënë vendin e tyre, u vendosën pran aborigve, aborigenve, malësorve, njerëzve që jetonin në malet me borë, dhe së bashku me këta luftonin kundër siciliotëve. Në fakt, quheshin Sikul në kohën kur erdhën pelazgët e këshilluar me orakullin e Dodonës. Aborigët i pranuan ata me shpresë se do të përfitonin nga këta, por i pranuan më shumë për faktin që ishin të afërt nga ana etnike. Madje, një pjesë e tyre pra pelazgëve janë vendosur deri në Francën jug lindore. Ka shumë mundësi që atje, ata të jenë quajtur Ligur, të cilët kishin hyrë në kontakt me Keltët, që më pas ata pësuan një përhapje edhe në Itali. Herodoti, i cili ka jetuar në shekullin e 5 para erës së re, nuk është i sigurt çfarë janë ligurët, ndërsa Plutarku e thotë qartësisht se janë keltë. Straboni dhe Diodoro Siculo ju jep origjinë pelazge. Plini thotë që për ligurët se janë iberik, pra origjina e tyre gjithsesi më e pranueshme është që të ketë qenë kelte, por mos harojmë, keltët dhe ilirët kanë qenë mjaft të afër, pra vëllezër. Një element tjetër i rëndësishëm i këtij besimi që lidhet me druidët është pikërisht lidhja e tyre me ilirët. Dhe ilirët nga të gjithë studimet e ndryshme të studiosve lidhe me pelazit. Në kohën e sotme nga një numër i madh studiosish alternativ, është rimarë që është e pelazgë dhe ilire. Mendimi më i përgjithshëm që predominon nga pjesa më e madhe këtyre, është fakti se ajo përputhet me historianet dhe gjeografet e lashtë greko-latinë, të cilët theksonin se para se të shfaqej etnia helene nga dishull, ekzistonte një popull autokton, të cilët ishin pelazgët, ku në disa raste dalin si një koshëm ilirët dhe thrakët. Si për shembull ato të Kretës, që kur shkuan në Itali, morën emrin me sapët ose japikët dhe u njohën si ilirë. Apo dhe në luftën e Trojës, ku kemi dhe fise pelazgë ilire, dhe atje, asnjëherë nuk bëhet fjalë për fise helene ose greke. Populli më i lashtë dhe njëkohësisht bashkohës me to, ose mbrapa tyre, ishin edhe ilirët, thrakët e keltët, si edhe popujt e tjerë. Ndoshta pak më pas, por këtë e pranoi pa hedhur poshtë dhe një variant të ri për këtë ndërvarësi kohore etnike pelazgojlire. Kohët e fundit është publikuar një studim e librin me temë pelazgët, gjuha dhe kultura e tyre, nga profesor doktor Leonard Prifti, i cili mbron tezën se ilirët i kanë paraprirë pelazgët, dhe sa ato janë bitë i Jafetit, i Japetit si pas Biblës, dhe janë vazhduesit e nefilimbet, dhe që në Balkan përfaqësohen nga japodët ilirë, ilirët ose popujt e yjevët. Dhe nga këto janë krijuar të gjithë popujt e Europës. Si pas mendimit të ti, nuk ka indo-europian që erdhe nga India, për ka popuj japetik ose japotik i lirë që shkuan nga Balkani deri në Indi. Por, po e përmënda të, sa për të balafaquar pik pamjen ton në lidhje me etnit pelazge, ilire, thrake, kelte, skithe e tjerë.
Pra, personalisht jam i mendimit se pelazgët dhe ilirët janë autokton të krijuar në rajonin Ballkanik dhe se janë krijuar mbi një popullsi të vjetër neolitike, epokë gurit. Nëse kjo me Jusuf Zari është quajtur pelazgë nga arkeologët, kjo do të përbënte edhe halkën lidhëse me popujt para pelazgë. Por nëse para pelazgë na dalin dhe japetet të përmendur në Bibël, si të bitë Jafetit ose Japodet, i lirë si pas profesor Leonard Priftit, aq më mirë do tjetë. Veç se do duhet shumë punë për të provuar pasi ana etimologjike e koncepteve mitologjike që nga ka sjellë me shumicë profesori rreth 2300 fjalë, të cilat flasin pelazgo shqip si pas ti, të bazuara që të gjitha këto në emërtimet e lashta të Teogonisë së Hesiodit, të cilat i ka trajtuar mbi bazë gjuhësisë historike dhe psikoanalizës shkencore, që përbojnë edhe argumentin e tezës së tij. Natyrisht për mbështetjen e tezës së tij do të duhet të thellojnë studimet në të gjitha fushat e tjera. Por tani për tani, pa shkputur vëmendjen nga teza e profesorit, le të mbetemi tek ajo hallk që ka munguar. Vazhdimësia pelazgo ilire dhe krijimi i ilirëve, thrakëve apo keltëve mbi një shtrat të lashtë pelazg. Pra, ilirët u krijuan mbi një shtrat pelazg. Po kështu, mbi këtë shtrat nuk u krijuan vetëm ilirët, po u krijuan edhe popujt tjerë, siç ishin keltët dhe galët. Kështu që keltët dhe galët, së bashku me ilirët, nëse i referohemi mitologjisë dhe legjendave, vërejmë se ato kishin si baba të përbashkët Polifemin, që Ciklopin Polifem, dhe sinon Galatin.
Pra besimi i druid i Dodonës, natyrisht që u transferuan në të gjitha vendet ku këto popuj u shpëndan, dhe mund të themi se keltet ose galet që quheshin romakët, arritën deri në ishujt e largët britanik. Kështu që gjithë zona veriore e Evropës mund të konsiderohet si zonë e cila ishte e kulturës dhe etnisë kelte. Por, pa tjetër që këto janë edhe të etnisë dhe të kulturës ilire, sepse ilirët në periudhat e ndryshme historike janë shpërndarë në Ballkanin të gjithë Evropën veriore. Popuj të ndryshëm të Europës së sotme, pa tjetër që do të kenë pasur lidhje të stërlashta me kulturën dhe etnin bazë pelazge, e cila u formua në teritorin e Ballkanit jug perëndimor, në një kohë që si pas studiuesve përfshihet që nga periudha neolitit e pokegurit e deri në atë neolitit e njohur ndryshe si periudha e Bakrit. Pra, kjo kulturë krijuar në ato rajone, natyrisht që u bë baza e evolimit për të kaluar në një shkallë tjetër kulture dhe etniciteti, siç janë ajo e ilirëve dhe thrakëve, të cilët përbënin atë kohë popujt më të mëdhej të antikitetit sipas Herodotit. Nga këto dy popuj së bashku dhe me keltogalet, si edhe etnitë të tjera të dalura nga një njëti trung etnik, u hodhen bazat për themelimin e Evropës së ardhshme. Por me keqardhje në këtë rast, dua të trajtoj një fakt, i cili vazhdon të vijet re akoma tek akademikët shqiptar, në lidhje me problemin e pazgjidhur të halkës pelazgojlire. Ato qëndrojnë në vazhden e konstatimeve të kuvendit të parë të ilirëve në vitin 1972 të organizuar në Tiranë, edhe pse përdit nga studiusë të ndryshëm, po dalin në dritë prova e fakte, të cilat hidhen poshtë në mënyrë arbitrare nga këto të ashtu quajtur akademik. Por le të rikthejmë në kujtesën tonë disa debate të bëra midis akademikëve të ndryshëm shqiptar dhe të huaj të disa dekada më parë, dhe që fatkeqësisht konstatojmë se kanë mbetur si një gurë themeli edhe për pikpamjet e sotme të këtyre akademikëve. Kjo ndoshta përbën dhe bazën e tyre indoktrinore të prapambetur, gjë e cila bie në kundërshtim me trajtimin e sotme të gjithë studimeve etnogjuhësore për pelazgët, ilirët, thrakët, keltët, galët dhe të gjithë popujt e tjerë të antikitetit.
që bën përshtypje këtu është termi lokum. Kemi gjetur në studimet e ndryshme pelasgjike dhe etruske, se kjo fjalë kishte të bënde pikrisht me mbretin. Pra, mbreti nuk ishte thjesht një mbret, por ishte edhe një prinç i shenjtë. Pra, kjo është një fjalë që ka të bëjë me shejtrimin. Mbretrit dhe që ishin dhe kryepriftri të qytet-shteteve, ato quonin, kishin të titull, lokum ose lokumore që i quonin romakët. Ndërsa, kryeprifti që i lidhje së 12 shteteve etruske, quaj Zilath. Dhe Zilathi, që zgjidhe një herë në vit në territorin e Volturnos, ose të Orvietës së sotme, aty vinin të gjithë, merrin pjesë të gjithë lokomorët, ose mbretit zorin të tillë të shenjtë, lokum, dhe ato zgjidhin krye mbretin e tyre, ose krye zotin e tyre, që është Zilathi.